Votimi elektronik në bashkinë Elbasan, Kamës dhe Vorë do të jetë risia e zgjedhjeve të 14 majit. Për shkak të pasigurisë kibernetike që ka pushtuar vendin, sidomos pas sulmeve nga hakerët iranian, një nga shqetësimet e ngritura edhe nga ndërkombëtarët është mbrojtja e të dhënave gjatë këtij procesi. Nga Elbasani, kryekomisioneri Cilibashi, teksa ka testuar nga afër pajisjet elektronike, ka garantuar edhe një herë se të dhënat e qytetarëve nuk rrezikohen. Dua ta them që në krye të herës që nga pikpamja e sigurisë dhe garancisë së fshehtësisë së votës, kjo pajisje ka siguri 100%, nuk ka asnjë lloj mënyre dhe mjeti për të identifikuar votën e votuesve, me siguri të plotë, sikur se thash, garantohet fshehtësia e votës. Për ta bërë më të thjeshtë për votuesit, Cilibashi ka treguar edhe një herë se si funksionon kjo formë revotimi, e cila pritet të shkurtojë goxha kohësin në votim ashtu edhe në numrim. Pajisja është shumë e thjeshtë në përdorim për të gjitha kategoritë e votuesve, përfshi edhe ata të një moshe relativisht thyrë. Është një sistem i cili na pikpamja teknike e lehtëson procesin e votimit dhe me siguri qytetarët të cilët do të marrin pjesë në votime në këto tre bashki do të verifikojnë që procesi votimit është shumë i thjeshtë dhe për asnjë problematik nga çdo pikpamje. Përpara makinës mund të paraqitet vetëm një votues i cili nëse do të duhet, me këshillimin e një përfaqësuesi teknik të caktuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, do të ndihmohet në procesin e votimit, por pa u identifikuar zgjedhja e këtij votuesi, qoftë edhe nga ky punonjës i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Më herët, Cilibashi është akuzuar nga përfaqësuesi i Partisë Demokratike Endrit Sefa se ka shkelur ligjin duke mos vendosur në fletën e votimit emrin e Ilir Metës si drejtues i koalicionit Bashk Fitojmë. Partia Demokratike ka nisur ankimimin në kas, duke e konsideruar vendimin e kryekomisionerit një qok politike që minon procesin zgjedhor dhe avantazhon koalicionin Berisha Meta.